O pano, juve ku i fsheni parat në Gjirokastër? Poshtë, zakonisht, poshtë... Poshtë privatit tjo, se? Jo, poshtë dyshemes, do me dhe zakonisht ne kemi si tradit që hapim një grop, aty të dyshemes. Hapim ato drasat. Drasat, edhe poshtë, aty hapim një grop, e mbulojmë atë, e pas taj vendosim dhe drasat dhe se gjenjë. Prenda i urim paracit të lagura, jo si në marim kështu si... Jo, i bajmë kërë kujdes, si mos lagen, sepse po lagë pas taj dhe mësim lirën, po që ne i bajmë i mbështjellim mirë me vakum, i fusim në qese edhe te ka qese pastaj i lyem edhe me graso ato që mos edhe me graso. Jo, se s'duhet i haj mola, më kupton, sepse mund t'i hajnë brejtësit. Dhe i lyem edhe me graso, i fusim në qese. Ju keni tradit nga gjyshi këtë pano.